Për të gjithë ju të cilët po bëheni gati për të dalë nga shtëpia pas pak, ju kujtoj që mund vazhdoni të qëndroni të lidhur me Vision Plus shumë kollaj, thjesht duke shkarkuar aplikacionin e Vision Plus në celularin tuaj. E aty mund na ndiqni live në çdo moment të ditës, kudo që të jeni, por edhe mund të updatoheni me zhvillimet dhe me lajmet më të rëndësishme të ditës përgatitur nga Departamenti i Informacionit këtu në Vision Plus. Ne tani do të ndalemi në një insert që flet për mënyrën e të ushqyerit për grupin e gjakut AB. Cilat janë ata persona të cilët kanë grup gjaku AB, ose dhe të gjithë zonjat të cilat janë në shtëpi janë duke na ndjekur e duhet të përgatisin ushqimet për të gjithë familjen dhe kanë pjesëtar të grupit AB, duhet ta ndjekin insertin me shumë vëmendje. Por të qëndroni në 7:05 sepse pas pak me Çenkuele do të flasim më me detaje për mënyrën e ushqyeris së këtyre personave e mbi të gjitha për ata persona që i përkasin këtij grup gjaku dhe duan të humbasin peshë. Të eliminosh kilet e tepërta sipas grupit të gjakut, duke përfshirë në dietë ushqime që janë të dobishme për shëndetin tuaj dhe duke eliminuar ushqime që quhen toksike. Sot do flasim për grupin AB, një nga grupet më të reja të gjakut, të cilin e zotërojnë 4 deri në 5% e popullsisë. Ky grup ka një sistem imunitar shumë të ndjeshëm dhe të hapur ndaj baktereve, dhe kjo e bën që të jetë i rrezikuar nga sëmundjet të qarkullimit të gjakut, kancerit apo anemisë. Por nëse qëndrojmë te humbja e peshës, ky grup duhet të ketë kujdes në përdorimin e mishit të kuq dhe produkteve të tij, fasulet, farat dhe produktet që vijnë nga mielli i grurit dhe i misrit, të cilat ngadalsojnë procesin e metabolizmit dhe djegjen e kalorive. Grupi AB mund të hajë pak nga të gjitha ushqimet, teksa përparësi u jepet perimeve, barishteve dhe frutave. Perimet dhe frutat janë shumë të rëndësishme për këtë grup. Kryesisht të gjitha perimet dhe frutat që janë të dobishme për grupin A apo B janë të rëndësishme dhe për grupin AB, duke përjashtuar specin dhe portokallin që eliminohen nga regjimi ushqimor për grupin AB. Si shumë të dobishme mund të klasifikojmë kungullin, kastravecat, hurdrat, gjethe sinapi, majdanos, patate të ëmbla, rushi qershit, panxar, lulelakër dhe brokoli. Grupi AB, edhe pse është programuar për të konsumuar mish, aciditeti i ulët në stomak e bën të vështirë tretjen e tij. Prandaj sasia është shumë e rëndësishme nëse zgjidhni të konsumoni mish. Disa lloje mishi që mund të konsumoni janë mishi pulës, prodhime deti, pul deti apo qengji. Prodhimet e qumshit dhe produktet e tij funksionojnë shumë mirë për këtë grup. Produktet si kosi, djathi but, mozzarella, gjispa krip, qumër soje apo i skremuar janë ato që kryesojnë listën në produktet e qumshit për grupin AB. Për të qëndruar te pijet, kafja, çaj jeshil apo çaj xhinxheri, një gotë vere apo birrë, lëng karrote ose lëng nga qershia e zezë, klasifikohen si pije neutrale dhe të dobishme për grupin AB, duke përjashtuar pijet me ngjyrues të shtuar, pijet e gazuara që cilësohen toksike. Brumrat janë ato ushqime pa të cilat vaktet shpeshherë bëhen të mërzitshme dhe jo të shijshme. Grupi AB i pranon shumë mirë dritha dhe fibrat, por nëse qëllimi juaj është të humbisni peshë, ato nuk duhet të përfshihen në regjimin tuaj ushqimor. Shumë të dobishme janë orizi pa qëruar, miell nga gruri mbir, miell misri, orizi i egër, miell si kali. Të tjerat janë të dobishme dhe këshillohen të përdoren gjatë vakteve të ditës, por në sasi të kufizuara, veçanërisht për ata që vuajnë nga mbipesha. Grupi AB ka shumë dobi nga një dietë e pasur me oriz dhe jo me brumra. Jemi rikthyer në studio pas insertit dhe ashtu sikurse çdo të hënë do të diskutojmë për mënyrën e të ushqyerit. Sigurisht do të flasim për dietën sipas grupit të gjakut. Pasi kemi folur javën e kaluar për grupin A dhe për grupin 0, do të flasim ditën e sotme për grupin AB. Ashtu sikurse ndodh çdo të hënë, me mua në studio është bashkuar Çenkuela. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirë Çenkuela, kemi ndjekur pak edhe insertin, por në mënyrë të përmbledhur, cilat janë ato këshilla të vlefshme dhe të përgjithshme që duhet të di një person i cili ka grupin e gjakut AB dhe do të bjerë në peshë? Grupi gjakut AB është një ndër grupet më të reja që e zotëron 4 deri në 5% e popullsisë. Ka një aparat tretës të dobët dhe pak aciditet në stomak. Është një alternim midis grupit A edhe B, që do të thotë perimet, ushqimet që janë të dobishme për grupin A apo B janë të dobishme edhe për grupin AB.
që do të thotë mund të konsumojnë të gjitha llojet e ushqimeve, por shumë e rëndësishme për këtë grup është sasia. Pra duhet jenë të kufizuar në sasi, edhe janë disa ushqime specifike si të gjitha llojrat e specave që duhet të eliminohen nga dieta e grupit AB. Nuk duhet përdori spec fare. Spec fare nëse duan të bien nga pesha. Por për të qëndruar të mishi. Mishi është ndër ato produkte, mishi kuq, duhet theksuar, është ndër ato produkte që u ngadalson metabolizmin dhe djegjen e kalorive dhe kanë të vështirë për të humbur peshë. Prandaj nëse duan të humbasin peshë, duhet të reduktojnë mishin e kuq. Pra specat mishi kuq. Brumrat si kanë marrëdhënie me brumrat i kanë shumë të mira, por kjo nuk vlen për ata që janë disa kilogram mbi peshë. Grupi i gjakut AB shkon shumë mirë me fibrat, me brumrat, edhe me produktet e mjellit grurit, por nëse duan që të humbasin peshë, sasia është sërish edhe në këtë rast një element kryesor që duhet të tregojnë kujdes. Mirë, shumë mirë. Do të fillojmë direkt me ato receta apo menu për të gjitha ata persona të cilët duan të humbasin peshë. Ne kemi dietat për 5 ditë nga e hëna deri në të premten, sepse shtun të diel edhe mund të abuzojmë pak. Në fakt sot kam 7 ditë. Kemi 7 ditë, okay, akoma dhe më mirë. Edhe vetë një AB, kështu tregova tolerante, e bra një javë të plotë e kisha më. Mirë, e ke lëshuar pak dorën të shtunën dhe të dielën? Le të shikoj. Apo strikt. Mirë, fillojmë që nga dita e parë. Dita e parë kemi 100 gram, një fet buke pa gluten, para dreka, pastaj është një moll, një çaj jeshile dhe i xhinxherit hyn te çajrat e dobishëm, dreka kemi sallatë të madhe me spinaq, pesara, salmon. Janë të gjitha ushqime shumë të shëndetshme dhe të dobishme. Para darka është një lëng karote, që është një pije shumë e rëndësishme për grupin AB, dhe darka kemi oriz me fileto pule. Orizi është ndër ato ushqime në të cilat mund të marrim karbohidratet për grupin AB. Mirë, dita e parë mund të jetë pak e vështirë, po pastaj nga e dyta, nga e treta edhe mësohet. Është shumë e vërtet, ditët më pas fillon organizmi dhe mësohet me pak ushqim, edhe përshtatet edhe me ushqimet, edhe të duket sikur nuk mban dietë fare. Realisht. Okej, përshtatesh me këtë lloj regjimi. Ju kujtoj të gjithë ata të cilët po na ndjekin në këtë momente që fare mirë ne mund na ndjekin shumë mirë edhe në rrjetet sociale, në Facebook edhe në Instagram, si për ekranit keni edhe adresat tona në Facebook dhe Instagram. Sigurisht nëse humbisni bisedën sot ose nuk keni shumë përqendruar se jeni duke bërë ato lëvizjet për punë apo për shkollë, mund të riktheheni në këto rrjete sociale sepse aty keni të plota sigurisht edhe në YouTube. Ne do të kalojmë te dita e dytë. Dita e dytë, mëngjesi një fet buk me mjalt, para dreka një lëng karote, dreka sardele. Sardelet janë shumë shëndetshme për gjitha llojet e grupit, sallat me rukola, domate dhe djath. Edhe me bulmeti ky grup e ka marrëdhënien shumë të mirë. E thashën fillim mund të ha çdo gjë. Para darka 100 gram kos të shoqëruar me fruta dhe darka sallat greke dhe fileto pule, sallata greke me sallat jeshile, kastraveca, domate, mund ta shoqërojnë edhe me djath të butë. Jo speca, hiqni specat nga menuja juaj për të gjitha ata të cilët janë grupi AB. Kalojmë tek dita e tretë, që i bie e mërkur. Okej. Shohim ditën e tretë se çfarë kemi të Dita e tretë kemi omlet me 2 të bardha vezësh dhe një fet buke. Shumë mirë janë vezët për grupin AB, për mos të patur probleme me kolesterolin, mund të gatuajnë vetëm të bardhat e vezëve 2, 3, duke shoqëruar dhe me perime të ndryshme. Me një fet buke për mëngjes do të ishte vakt ideal. Shumë mirë. Kalojmë tek para dreka një sheg, dreka, sardele, sallatë jeshile dhe patate të ëmbla. Patatet të ëmbla hyn te ushqimet shumë të dobishme, duke eliminuar patatet e zakonshme. Para darka është një çaj xhinxheri, pesara dhe një kivi. Më pëlqen shumë kjo para darka, si vakti ndërmjet midis të Është vërtet sepse na jep atë ndjesinë e ngopjes dhe na bën që të ham një darkë akoma më të lehtë. Po. Prandaj janë edhe shkon me atë ndjesinë e uris. Prandaj gjithmonë është shumë mirë që të kemi vakte të vogla midis vakteve të mëdha. Dhe darka kemi djath të butë, 200 gram brokoli me vaj ulliri dhe vaj ullirit është shumë i dobishëm. Vaj lule diellit hyn te ato ushqime të dëmshme për grupin AB. E kuptoj. Mirë, kemi kaluar tani, do të kalojmë saktë tek dita e katërt. Se çfarë ka përgatitur Çenkuela në menun e ditës së katërt? Mëngjesi një tost me gjiz pa krip, një fet buke, gjiz pa krip, edhe domate ose kastravec, mund të alternojmë gjëra që ne kemi në fara të ndryshme? Në menun ton. Mund të vendosim fara të ndryshme përveç farave të susamit, që hyn të dëmshme për këtë grup. Gjaku, okej. Para dreka. Një çaj jeshil, një moll, dhe dreka ka perime të zjera,
menuja mund të jetë e çfarëdoshme, thjesht sasia të jetë një pjatë normale, mos e teprojmë derisa të kur i thon të na dhëmi barku duke ngrënë perimet. Duhet të çojmë të pangopur nga dreka dhe nga darka. Se kemi pak të vështirë. Njerëzit keq kuptohen me këtë perime, mund të has ato dua, por çdo gjë e shëndetshme ka një farë sasie dhe një limiti në konsumim. Edhe mish qengji që hyn te mishrat të dobishme për grupin AB. Mund të jetë i gatuar me këto tenxheret me presion që është një gatim shumë i shëndetshëm me avull, i paskuqur. Jo i skuqur. Para darka. Një smoothie, ky është një smoothie jeshil me kastravec, majdanoz, kivi dhe limon. Grupi AB, duhet ta theksoj, është ideale që ta nisin ditën me gjys limoni dhe një gotë ujë. Është shumë mirë për grupin AB. Për pastrimin e të organizmit, sepse kanë edhe aciditet ullën stomak, edhe mungesë të proteinës, të vitaminës C, e cila duhet të plotësuar edhe me shtesa, por në këtë rast betet që të konsultohen me mjekët përkatës. Shumë mirë. Do të kalojmë dhe tek darka e ditës së 4. Risotto me perinë dhe sallatë jeshile. Shumë mirë. Mirë, ngopemi me darkën, për të kaluar më pas të dita tjetër të dita e 5 e për të parë mëngjesi. Se si do t'jetë mëngjesi i kësaj dite të 5. Një fetbuk, një sop djath vije dhe një lug çaj me mjalt. Kemi dhe një lug mjalt pra në mëngjes. Para dreka është 2 arra, pak rrush të thatë, një çaj jeshil, një snack që mund ta mbajmë edhe me vete në çantë. Kur jemi në punë, dreka, kemi thjerza dhe sallatë greke. Po ti 2 arra, se mos i bëje 5 arra, e kupton? Unë i kam bërë 2 arra, se e di që do ham 5. Po kur dua 5 shkojnë tek 7. Do shkojnë më shumë nëse dhe 5. Mirë, dreka. Thjerza dhe sallatë jeshile. Sallata jeshile mund të shtojmë, nuk është problem, sepse është shumë e ullët në kalori. Para darka është një modë jeshile dhe darka kemi spinaq të zier me vaj ulliri dhe kos. Ky kombinimi mua më pëlqen shumë fakti spinaqit me kos. Edhe për ata që ndjen të uritur nuk prish punë ose përdorin edhe një fet buk. Nuk sepse lejohet, sepse njerëzit ndonjëherë mendojnë bukën diçka sikur ju prish gjithë jetën, por thjesht sasia në çdo gjë është ajo që bën diferencën edhe në rastin e bukës. 1 deri në 2 feta bukë në ditë janë okay? Janë shumë okay, sepse nëse alternohen siç i kemi alternuar edhe në ditët e shënuar me pjesën e tjetër të ditës, regjimin, 2 feta janë shumë okay, siç i kemi vendosur, një në mëngjes, një në drekë, një në darkë. Apo në darkë. Mirë, këtu shkuam mëngjes drek darkë, shkuam 3, jo 3, 2 maksimumi. Kalojmë tek dita e 5. Jemi tek dita e 5 apo jo? Jemi tek dita e 6 kam përshtypjen. Dita e 6. Mëngjesi, një vezë zier, një gotë qumësh. Veza Beata, i kemi dhe në studio, këtu që konsumoni vezën Beata për mëngjes. Nuk kam futur shumë vetën, se unë i konsumoj më shumë akoma vezët, por para dreka është një çaj jeshil, do ta mbyllim vetëm me një çaj, dhe dreka është risotto me perime, sallatë jeshile. Para darka kemi një lëng karrote dhe darka sup brokoli. Mirë, po këtu tek dita e 6 dhe 7 mund ta kishe lëshuar pak dorën, se janë ato ditët që kryesisht njerëzit janë në shtëpi. Më duket me sa po shoj kam shtrënguar. Sepse janë në shtëpi dhe ndonjëherë kur jenë në shtëpi i konsumon më shumë se sa kur jenë në punë. Kështu që merrem me punë shtëpi dhe mos konsumoni shumë ushqime. Dhe kalojmë tek dita e 7. Për sop, dita e 7, mëngjesi 100 gram kos, një fet buke, para dreka kemi një buk me kos, se si më duket kjo buk me kos, ditë djele në Para dreka kemi smoothie me limon, qitro, një lug çaj me mjalt. Kjo është një pije që mund të hyjë dhe te pije detox, por shumë e rëndësishme dhe shumë e shëndetshme. E di që nuk po pëlqen, Mongeli ke grupi AB, kështu që Mongeli tek ai mëngjesi buk me kos, domethënë në 2019 çfarë hëngre për mëngjes buk me kos. Okej, mirë. Kalojmë të shërë në vend të bukës. Dreka sup peshku dhe sallatë jeshile. Ose mund të në vend të supës peshkut mund të përdorin peshk të gatuar. Okej. Para darka 3 feta ananas, do të thënë mund të konsumojnë nga fruti ananasit, mund të shoqërojnë ndonjë frut tjetër ose mund të bëjnë edhe një sallatë frutash duke alternuar sasitë. Për të kaluar te darka, 200 gram brokoli me vaj ulliri dhe patate të ëmbla. Mirë, shumë mirë. Të zjera të gatuara në avull. Është një regjim shumë i shëndetshëm. Humbet pesh është një dieta sipas grupit gjakut që është për të humbur pesh, por gjithashtu edhe për të patur një organizëm akoma më të shëndetshëm. Doja të theksoja pak edhe pjesën e pijeve që e kemi theksuar edhe në inser.
që mund të konsumojnë kafe, grupi AB e pranon shumë mirë kafeinën, mund të konsumojnë çajra si çaj jeshil, çaj gjinxherit, që janë shumë të shëndetshme. Edhe verën mund ta konsumojnë një gotë në ditë, apo birën nuk mund të them për ditë, por që verën nëse konsumojnë një gotë ose gjysmë gote në ditë, AB-ja është shumë okej. Në rregull. Me birën jo që jo kaq tolerant. Jo, por që futet te pijet e lejueshme për grupin AB. Duke eliminuar të gjithë duket se pas ke bërë fiks për vete këtë. Prandaj gjeta shumë vetveten në fakt e këto ditë. Okej, e kuptoj. Mirë Çenkuela, unë të falenderoj, ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05. Javën tjetër do të flasim për të tjera gjëra për sa i përket mënyrës së ushqyerjes, sepse vim gjithmonë çdo javë në 7:05 me receta dhe me këshilla të vlefshme nga Çenkuela se si të konsumojmë shëndetshëm, të bëjmë aktivitet fizik që të kemi forma të ëndërruara. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistroni tani në YouTube.